Prej sot me pishinën në Tetov do të menaxhoj komuna e Tetovës. Kjo është bërë e ditur gjatë vizitës që ka bërë në Tetov Naum Çemojsovski, drejtori i agjencionit për rini dhe sport, i cili së bashku me kryetarin e komunës së Tetovës Bilal Kasami, vizituan pishinën e cila do të jetë në shfrytëzim për nxënësit e shkollave fillore të Tetovës. Kryetari i komunës Bilal Kasami tha se ne si komunë do të ndërhyjmë në rrethimin e pishinës për të ofruar siguri më të madhe për notuesit dhe vizitorët. Ai tha se është duke u punuar seriozisht për përmirësimin e kushteve në të gjitha sferat, sepse Tetovare dhe Rinia meritojnë një qytet me aktivitete kulturore dhe sportive, një qytet të barabartë për të gjithë. Përgatitjen e fëmijëve për sportet ujore, për këtë ne falemenderojmë Agjencionin për Rini dhe Sport dhe sigurisht është një projekt që tregon se me një bashkëpunim të mirë, me një komunikim të mirë të pushtetit lokal me pushtetin qendror, ne mund të realizojmë projekte cilat janë në interes të qytetarëve. Pra është një projekt i realizuar nga Agjencioni për Rini dhe Sport, cilin ne sot si pushtet lokal e marim në shfrytëzim. Kemi përgatit edhe projekt shtes për rrethimin e objektit, për sigurimin e kapaciteteve shtesë që ky objekt dhe ky kapacitet të jetë në funksion të qytetarëve, të jetë në shërbim të qytetarëve. Projekti sigurisht në periudhën që vjen do të promovohet, investime shtesë cila do t'i bëj komunet e Tetovës që ky investim të jetë i shfrytëzueshëm për nxënësit dhe për rinin tetovare. Drejtori i Agjencionit për Rini dhe Sport, Naum Çemojsovski, tha se kjo pishinë është pjesë e programës për ndërtimin e 14 objekteve të tilla në shtet. Se kakova edhe një projekt od 14 plivački učilišni bazeni, prvi od završen veke od Tetovo. Kjo pishinë është pjesë e 14 pishinave që ndërtohen në shtet dhe është i pari që lëshohet në përdorim. Dua të falenderoj edhe komunën e Tetovës që kjo pishinë të ndërtohet ashtu si duhet dhe shpresoj që gjeneratat e reja sportistët do ta shfrytëzojnë në maksimum. Do ndërtojmë edhe panele diellore për energji elektrike, sepse e dim se çmimet e rrymës janë të larta dhe komunat nuk do të mund të paguajnë fatura të larta të rrymës. Ndërsa përmes projektit për vendosjen e paneleve do të ketë energji elektrike më të ulët dhe kostoja që do duhet komuna të jetë përballueshme, që mos ndodh siç ndodhi në Kumanov që në pamundësi të paguajë rryma, pishina është mbyllur. Ta drejtori i Agjencionit për Rini dhe Sport, Naum Çemojsovski. Lidhur me vonesat gjatë realizimit të punëve nga Agjencioni për Rini dhe Sport, theksohet se të njëjtat kanë qenë për shkak të pandemisë. Po ashtu janë paralajmëruar edhe investime të reja në qendrën sportive, ku pritet që të ndërtohen shtigje për sportistë që merren me atletik.